Gjatë 13 viteve të ardhshme është 2 miliardë euro. Këto para do të shkojnë për 14 kontrata, partneritet publik-privat, shumica për infrastrukturë. Çdo vit të paguajnë 155 euro nga 0 deri mbi 1. Banorët e zonës së Astirit sot tentuan të hyjnë me forcë në Bashkinë e Tiranës. Pak minuta më vonë kryetari i bashkisë Erion Veliaj foli për projektin që u shkatërron atyre banesat. Veliaj akuzoi PD-n, ashtu si dhe ministri Gjiknuri një ditë më parë, tha se banorët do të ndihmohen me qira për banesat për 3 vite. Taksa mbi pagat është një temë për të cilën qeveria dhe deputetët socialistë po bëjnë mjaft debat. Ministri Ahmetaj hedh idenë e zbritjes së pagës së patatueshme në 10.000 lekë, ndërsa deputetët kërkojnë të kundërtën në rritje në 40.000 lekë. Kreu i Komisionit Ekonomisë Erion Braçe sfidoi sot ministrin Ahmetaj duke i kërkuar ta paraqesë idenë e tij. Testimi 400 sotëm në drejtorinë, ndërsa drejtori i Policisë së Shtetit anulloi të gjithë testimin. Fotografia e ish-kryeministrit Nikola Gruevski është publikuar në faqen e internetit të Ministrisë së Brendshme të Maqedonisë në krah të kërkuar dhe që nuk gjenden nga policia. Ndaj Gruevskit është lëshuar urdhër arresti ndërkombëtar, ndërsa ai tregoi se kishte kërkuar azil politik në Hungari. Ju njohim tani më gjërësisht. Fatura që buxheti i shtetit do të paguajë për koncesionet gjatë 13 viteve të ardhshme është 2 miliardë euro. Këto para do të shkojnë për 14 kontrata, partneritet publik-privat, shumica për infrastrukturë. Çdo vit do të paguajnë 155 milionë euro ose 53 euro në vit për çdo shqiptar nga 0 deri mbi 100 vjeç. Buxheti i shtetit do të paguajë 253 miliardë lekë ose mbi 2 miliardë euro për kontratat koncesionare dhe ato të partneritetit publik-privat, që janë miratuar deri më tani. Top Channel ka përllogaritur angazhime totale që qeveria ka marrë në buxhet përmes koncesioneve, duke u bazuar te lista e investimeve publike dhe relacioni projekt buxheti 2019, që Ministria e Financave i ka dorëzuar kuvendit. Sipas dokumentave, pjesa më e madhe e faturës vjen nga sektori i transportit. Më konkretisht bëhet fjalë për 5 kontrata, ku bën pjesë mirëmbajtja e rrugës së Kombit dhe ndërtimi i 4 rrugëve të reja, që janë Thuman Kashar, rruga e Arbrit, Orikum Dukat dhe Milot Baldren. Për të 5 këto koncesione, buxheti i shtetit do të paguajë një faturë totale për 154 miliardë lekë. Por veç koncesioneve të transportit janë edhe 9 kontrata të tjera në fushën e shëndetësisë, menaxhimit të mbetjeve, arsimit dhe kontrollit fiskal, të cilat edhe këto paguhen nga buxheti. Për këto 9 kontratat, partneritetit publik-privat, qeveria do të paguajë edhe 99 miliardë lekë të tjera, gjatë gjithë jetëgjatësisë së tyre. Pra në total janë 253 miliardë lekë ose mbi 2 miliardë euro, të cilat do të paguhen nga buxheti, pa përfshirë koncesionet që qytetarët i paguajnë direkt nga xhepi, si rrugët me pagesë, markimi apo kontratat e tjera. Thuajse e gjithë shuma prej 2 miliardë eurosh do të paguhet brenda 13 viteve të ardhshme, përveç një kontrate e cila ka kozjatje më të madhe. Pra mesatarisht janë rreth 155 milionë euro në vit, vetëm për kontratat ekzistuese pa përfshirë ato që mund të jepen në të ardhmen. Kjo do të thotë se për 13 vitet e ardhshme çdo shqiptar nga 0 deri në 100 vjeç do të paguajë mesatarisht mbi 53 euro çdo vit vetëm për koncesionet e buxhetit, gjithmonë nëse popullsia qëndron kaq sa është tani dhe nuk të kurret më tej. Ky është Top Channel. Një tërmet me magnitudë 5 ballë të shkallës Richter dhe epiqendër në Ulqin në malin e Zi tronditi veriun e Shqipërisë. Lëkundjet u ndjen edhe në Tiranë. Tërmeti ra rreth orës 14:47 minuta. Sipas raportimeve të korrespondentëve të Top Channel, në Lezhë dhe në Shkodër, në këtë qytet, lëkundjet janë ndier më të forta, por deri tani nuk ka raportime për dëme. Duket se po shkon drejt fundit gjyqi për bandën në Shullazi, pas disa muajsh seancash gjyqësore, sot janë paraqitur konkluzionet e mbrojtjes. Por ne do të lidhemi direkt me Anila Hoxhën, e cila ndoq. Përshëndetje Anila. Përshëndetje. Anila, çfarë po ndodh me çështjen Shullazi?
Ka më tepër se 30 minuta që trupa gjyqësore e krimeve të rënda është mbyllur në dhomën e Këshillimit, prej nga ku pritet të dalë me një vendim për 5 të akuzuarit si pjesë e grupit strukturuar kriminal që drejtohej nga i dyshuari Emiliano Shullazi. Gjatë ditës ose më saktë që prej orës 9 të mëngjesit, avokatët e të pandehurve kanë pretenduar papajsi për të gjithë të dyshuarit, secili prej tyre ka konsideruar këtë proces hetimor të prokurorisë së krimeve të rënda si një proces grotesk, madje avancuan më tej duke konsideruar dhe provat e prokurorisë si një fantashkencë dhe imagjinat të prokurorëve. Avokatët e Gilmando Danit, Endrit Zelës, Endrit Qyqes dhe Blerim Shullazit i thanë gjykatës së krimeve të rënda se edhe bashkëpunëtori i drejtësisë Ilvi Beqa është i pabesueshëm sipas tyre për sa kohë në momentin që ai rrëfeu të gjithë çështjen Shullazi, ai ndërkohë po hetoi për një çështje tjetër e për këtë arsye ai nuk mund të besohet. Ata rrëzuan me pretendimet e tyre edhe provat e prokurorisë që sipas tyre janë të montuara, madje të fryra edhe mediatikisht, sepse sipas tyre asnjëri prej tyre nuk ka vendosur gjob, nuk ka vendosur tritol në shtëpinë e Jani Zakës apo të biznesmenit në Lushnjë. E po ashtu sipas tyre asnjëri prej tyre nuk ka bashkëpunuar dhe nuk ka qenë pjesë e një grupi të strukturuar sikurse thot prokuroria. Ajo që dihet është se çështja Shullazi ka nisur në maj 2017, pati një ngërçi në këtë vjeshtër në muajin shtator, për sa kohë prokurorët hoqën dorë dhe u zvendësuan nga disa të tjerë. Për këtë arsye dhe avokatët gjatë ditës së sotme thanë edhe se zvendësimi i prokurorëve të radhës ishte i palishëm dhe i paargumentuar në bazë ligjore. Gjykata, siç thash, është mbyllur në dhomën e Këshillimit, nga ku do të dilet me një vendim që pritet të jepet ditën e sotme. Anila, sot në gjykatë kanë dalë edhe të ndaluarit e dosjes Avdylaj. Cilat janë të rejat më të fundit? Po, në gjykatën e apelit për krimet e rënda, por i vlerësohet masa pas apelimit të çështjes, pra të masave të dhëna nga shkalla e parë të shumicës së të arrestuarve në superaksionin Volvo 4. Pati në fakt një fjali mjaft domethënse nga i dyshuari Astrit Avdyli, i cili në një moment pasi ka përfunduar fjalën e tij, avokati i tij ka folur edhe i dyshuari që dyshohet gjithashtu që është kreu i grupit kriminal Avdylaj. Ai tha se më akuzojnë se un kam folur me Gjushdakon, sikurse këtë paktën këtë deklaratë e thon pjesëtar dhe ata që ishin të pranishëm në proces. Tha më akuzojnë se kanë folur me Gjushdakon në telefon. Po, tha kanë folur sepse unë kam mik. E në këtë moment ai ka thërritur Gjushdako. Sipas tij ai më ka vazhduar edhe rrof Partia Socialiste, ndërkohë që ka patur edhe mbrojtje për ish drejtorin e përgjithshëm të burgjeve zotin Arben Çuko dhe ish deputetin Arben Doka. Avokati i tyre ka thënë se ky proces është i pabazuar në prova dhe se prokuroria duhet të thellojë në argumentet e saj dhe se masa shtrënguese arrest me burg është mjaft ekstreme. Për këtë arsye ata që kanë folur deri tani të gjithë ata kanë kërkuar ndryshim të masës së sigurisë nga arrest me burg në liri. Vlen të theksohet se gjatë ditës së sotme 7 prej të dyshuarve kishin lëshuar deklarat për të përfaqësuar nga avokatët, ndërsa 18 të tjerë janë të pranishëm. Aktualisht në këto momente që ne po flasim, vazhdon vlerësimi i masës sigurisë e gjithashtu pritet që gjatë ditës së sotme edhe gjykata e apelit të jap një vlerësim dhe të jap një vendim se për cilët prej tyre do ta ndryshojë masën e sigurisë apo do t'i lërë apo jo në fuqi të gjitha masat e sigurisë, sikurse i kishte shpallur më herët gjykata e krimeve të rënda e shkallës së parë. Anila, unë të falenderoj për raportin që përcolle. Ishte Anila Hoxha, drejt për së drejti nga gjykata e krimeve të rënda. Erion Velia i foli sot për çështjen e banesave që shkatrohen në Unazën e Re nga projekti i rrugës, pasi sulmoi opozitën, e cila sipas Veliajt po i përdor banorët e kësaj zone, tha se për të paguar qiran për 3 vite për ta në Tiranë do të ndërtohet një shkollë më pak. Më herët, protestuesit tentuan të futen me forcë në Bashkinë e Tiranës. Me njëherë pas protestës para bashkisë është kundërpërgjigjur vetë kryetari Erion Veliaj, i cili ofroi zgjidhje për ata që prek Unaza e Madhe, që gjithsesi do t'i kushtojë qytetit një shkollë më pak. Për gjithë njerëzit që janë të prekur nga ky segment, Bashkia e Tiranës, edhe pse nuk e implementon projektin, është projekti i ministrisë, por që në fakt edhe po ta implementonte do ishte po aq e vendosur, se s'ka të bëj fare këtu me shpankpërgjithsinë. Kemi ofruar si Bashkia e Tiranës 3 vite qiran. Për ata që s'kan asnjë letër, pra që kanë, ta themi troç, që kanë zaptuar tokën e dikujt tjetër. Por kryetari i bashkisë ka reaguar ashpër ndaj Partisë Demokratike, e cila sipas tij po i përdor në mënyrë banale këta qytetar. Madje duke sjellë në protesta njerëz që nuk kanë lidhje me atë zonë, por janë thjesht militantë të paguar. Me vendimin e sotëm, ne në fakt sapo kemi kanceluar një shkollë.
se bonusi qerave 3 vjet për gjitha banorë është sa vlera e një shkolle. Pra, shqiptarin 2018 i tha vetes nuk du shkollë. Se lekët ka janë. Veliaj nuk i kurseu akuzat për kreun e opozitës, që sipas tij i përdor protestat vetëm për të vendosur gjoba investitorëve. Thirrja për tash mos u përdorni nga luli. Pyesni qytetarët e Kukësit. Pse e la luli betejën e Kukësit? A nuk tha që mbi trupin ton të vdekur do kalojë dhe do vihet tolli aty? Pse e la? Shifeni ku i mori zyrat. Kunati Lulit, katin e parë kujt hotelin Tiranë, të kujt oligarku që thot Luli është oligark, çfarë lidhje ka me atë operacion të Kukësit dhe e kuptoni pse e la protestën. Lulin mërvlla sa i jep lekët e lë protestën. Sapo kompanitë që po ju vë gjob të bëjnë pagesën te Kunati dhe ke Luli, ai do ta lër protestën. Banorët në fund ditës prap me bashkinë do katandisen. Me bashkinë do mataron, me bashkinë do i zgjidhin hallet. Luli sot e përdor vetëm mish për top. I rikaton të gjithë investitorët dhe i thot, ju nxjerr në protest, le t'ju japi bashkia dhe qeveria lejet online. Këtu s'punon dot se ne të vëmë gjop. Kryetari i bashkisë u kërkoi të gjithë vartësve të tij të mos impresionohen nga zhurma e minorancës e të mos ulin ritmin e punës. Madje e faktoi me dokumenta që Unaza e Madhe është bërë si projekt në kohën kur bashkinë e drejtonte Lulzim Basha. E ka bërë vet rrugën, gjurmët, planin, inxhinierin, ka bërë vet këshillin teknik, ku kalon, kë prek, kë sprek. Sa po mori lekët, një kompani e la, 2 kompanitë e tjera. Pse s'e ka oligark ky Viktoria Invest? Kishte 80% bashkisë Tiranës. Velia i garantoi se këtë projekt nuk do të ndal asnjë protest, ashtu sikurse nuk u ndal parku tek liçeni artificial, apo projekte të tjera të rëndësishme në kryeqytet që janë kundërshtuar gjithmonë nga opozita. Mbrëmjen e djeshme, ndërsa Ministri Gjyknuri do të vinte këtu në Top Channel si i ftuar në emisionin Open të drejtuar nga Eni Vasili, banorët e zonës së Astirit u mblodhën tek hyrja e televizionit ton për të protestuar. Zëri i tyre u dëgjua edhe në emision, ndërsa Ministri Gjyknuri shpjegoi se ç'do ndodh me banorët dhe banesat e të cilëve do të prishen. Dhjetra banorë të cilët preken nga projekti Unazës së Re protestuan edhe mbrëmjen e së hënës, por këtë herë para godinës së Top Channel, ku pritej mbërritja e Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri në emisionin Open. Banorët të cilët kundërshtojnë prishjen e banesave të tyre qëndruan para godinës së Top Channel gjatë gjithë kohës që ministri ishte i pranishëm në studio dhe artikuloi zgjidhjen për ata që nuk përfitojnë nga shpronësimet. Do të trajtohen për një periudhë disa vjeçare me bonusin e qeras. Dhe jemi duke diskutuar dhe me kryeministrin, kam diskutuar dhe me kryetarin e bashkisë, ne do të japim 3 vjet qera këtyre njerëzve për t'u sistemuar përkohësisht në këto 3 vjet. Nga ana tjetër, mendojmë dhe do ta bëjmë realitet që këta banorë të kenë përparësi në trajtimin si të pastre, qoftë me kredit buta, qoftë me banesa sociale. Por zgjidhja nuk u pranua nga protestuesit të cilët paraditën e së martës u mblodhën sërish para Bashkisë së Tiranës, duke kërkuar takim me kryebashkiakun Erion Veliaj. U diskutu më për një qera 3 vjeçare, gjoja, që a mashtrim, se as 3 vjeçare se mbajnë, por harrun se gjithë të banorë asnjë nuk është i punësum. Diktatar bëra shpinë, ku ishe ti shtet? Sot quemi palishëm pas 30 vjetësh. Ai ndërton shtëpi publike për qend. Ne na nxjerr nga jashtë nga rruga. Ç'është kjo mor zotëri? Ne nuk presim mbrojtjen nga kërkush, përveç se me trupat tonë do i mbrojmë pronat tona. Protestuesit e paralajmëruan 3 herë kryebashkiakun para se të tentonin të futeshin me forcë në zyrën e tij. Policët bashkiak bën të pamundur që dera e hekur të hapej. Protestuesit arritën të bllokonin për rreth 1 orë qarkullimin e automjeteve në anë të Bashkisë së Tiranës, ndërsa në mbështetje të tyre ishin edhe demokratët, sot në rolin e spektatorit. Socialistët e vlerësojnë figurën e gjyqtares Vitore Tusha, të cilën presidenti e propozon për kryetare të kontrollit të lartë të shtetit. Tauland Balla thot se të njëjtën do shihet propozimin, ndërsa vlerëson figurën e saj dhe thot se do të duhej për të plotësuar ket. Nuk do të ketë vonesa, por as nxitim nga ana e mazhorancës për shqyrtimin e dekretit të presidentit Meta që propozon Vitore Tushën në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Socialistët vlerësojnë maksimalisht kandidaturën që ka kaluar dhe sitën e vetingut, por prezenca e saj në gjykatën kushtetuese nevojitet për ngritjen e KED-s. Është
një prej 2 antarëve të gjykatës kushtetuese që e kanë kaluar provimin e vështirë. Si e tillë, meriton gjithë respektin, por keni parasysh që një institucion i rëndësishëm, sikurse është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, merr jetë për shkak të prezencës antarëve të gjykatës kushtetuese në këtë institucion. Kjo mund të kthehet në një tjetër problem në marrëdhëniet mes mazhorancës dhe presidentit, pas çështjes së dekretimit të Sandrë Leshi si ministri i Brendshëm, të cilën Taulant Balla duket se konsideron kapitull të mbyllur. Kjo çështje ka pasur zgjedhje që prej ditës që është propozuar nga ana e kryeministrit zotit Leshi si ministri i Brendshëm, i cili tashmë ka filluar detyrën. Rezultatet e para janë shumë të mira. Nuk besoj që ka më nevojë publiku shqiptar apo marrëdhënie ndërinstitucionale për të vonuar dekretimin e zotit Leshi. Ai qëndron pse ende idesë për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese. Po. Prej disa ditësh Balla i kërkon Partisë Demokratike të distancohet nga pedagogu ekonomiku Dritan Shora, i arrestuar për llogaritë e italianëve, ku kërkohej me akuzën e trafikut të drogës, ndërkohë që sipas socialistëve është njëri i strukturave të Selis Blu. Në rastin e Lulzim Bashës është e dyfisht, njolla e turpit, është drejtuesi i Partisë Demokratike për njësinë 5. Ky person është pjesë e departamentit të ekonomisë në Partinë Demokratike. Procesi i dekriminalizimit nuk mund të ndalet vetëm tek pjesa e kuvendit apo të zgjedhur vendor apo të administratës publike, por është një dimension shumë i rëndësishëm edhe brenda organizimit dhe funksionalitetit të partive politike. Një fjali duhet, një fjali ku ky person përjashtohet nga Partia Demokratike dhe këtu mbaron diskutimi. Numri 2 PS se quajti jot moralç me sjelljen e PD-s, që nuk rresht sa akuzuarit të tjerët për lidhje me krimin, ndërsa hesht kur preket një njeri i saj. Ideja e ministrit të financave Arben Ahmetaj për uljen e kufirit të pagës së tatueshme ka sjellë reagimin e kundërt të një pjesë të deputetëve të mazhorancës. Ata kishin kërkuar që ky prag të rritej, ndërsa Erion Braçe sfidon ministrin Ahmetaj që ta paraqesë propozimin e tij në kuvend. Unë preferoj që të merrem me propozimet materiale, me propozimet orale. Verbale. Në atë rast ishte oral. Ideja e ministrit të financave për futjen edhe të pagave nën 30.000 lekë në sistemin e tatimit mbi të ardhurat personale nuk është konkretizuar me shkrim pranë Komisionit të Ekonomisë. Praktikisht pranë Komisionit nuk ka asnjë propozim të tillë ardhur nga qeveria. Dhe me thënë drejtën, më shkon edhe ta sfidoj ministrin, ta sjellë këtë propozim. Në rast se e ka seriozisht që vërtet do të propozoj që të taksohen pagat nën 300.000 lekë ose nën 30.000 lekë. Madje Braçe shtoi se do t'i shkojë deri në fund propozimit të tij dhe disa deputetëve të tjerë socialistë për rritjen e pragut të pagës brute të patatueshme nga 30.000 në 40.000 lekë në muaj. Për të mbrojtur punën, se këto janë të ardhura nga punë. Janë të ardhurat vetme të një familje dhe natyrisht unë mendoj që duhen mbrojtur. Pas në diskutim që u bë diskutimi nen për nen, patjetër që unë do të mbaj prapë këtë qendrim. Pastaj është vullneti i deputetëve në komision, më tutje deputetëve në sallën e kuvendit që do vendosin. Një ditë më parë gjatë diskutimeve për buxhetin e 2019-s në Komisionin e Ekonomisë, ministri i Financave hodhi idenë e futjes në regjim fiskal edhe të pagave të ulta me 1.5% taks të gjithë. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, deri në qershor të këtij viti ishin mbi 388.000 të punësuar që paguheshin poshtë nivelit 30.000 lekë në muaj, duke përbërë kështu 55% të totalit të punësuarve në vend. Çdo vit në nëntor dhe dhjetor, drejtuesit e automjeteve detyrohen të qëndrojnë me orë të tëra në radhë për të kolauduar automjetin e tyre. Koncesionari i kolaudimit të automjeteve u gjobit edhe nga autoriteti i konkurrencës. Një nga shkaqet ishte se nuk arriti të zgjidhë fenomenin e radhëve të gjata në pritje. Pavarësisht dhënies me koncesion të shërbimit apo prenotimit online, përsëri 2 muajt e fundit të vitit shënojnë radhë të gjata në pikat e kontrollit teknik të automjeteve. Radhë të gjata janë regjistruar pranë këtij shërbimi në Elbasan, ku drejtuesit e mjeteve janë të detyruar të presin me orë të tëra për të mbaruar punë. Radha gjata është shumë e bezdisshme në fakt. Po këto është fari kompanive që nuk vajnë në çdo qytet. Se këtu në Elbasan janë nga Libarxhi, nga Gramshi, nga Cerriku, nga Peqini. Problem shumë është, shumë radhë. Ma mirë banë private se kështu. Kam qenë 5 në radhë.
Edhe pse ka ai aplikim online, nuk respektohet radha në fjalë se hyn to me miqe, me shokë, me. Duket se prenotimi online nuk respektohet as nga drejtuesit e mjeteve dhe as nga kontrollorët. Nga ana tjetër, ashtu siç ndodhi rëndom, kontrolli teknik i automjetit lihet për ditët e fundit të vitit, duke shënuar edhe fluks të shtuar në këtë drejtori. Pas një hetimi disa mujor, Autoriteti i Konkurrencës ka gjobitur koncesionarin që kryen shërbimin e kontrollit teknik të mjeteve me 5.69% të xhiros vjetore të vitit 2017 për shkelje të rregullave të konkurrencës, duke abuzuar me pozitën dominuese. Autoriteti i Konkurrencës ka hetuar periudhën 1 qershor 2016, 31 dhjetor 2017 dhe ka zbuluar se kompania SGS, duke operuar si e vetme në treg, i ka vënë klientët e saj përpara kushteve të padrejta të tregtimit. Gjyqi për çështjen e vrasjes së Marvrim Mihalit ka nisur sot me një përplasje thuajse fizike mes familjarëve. Më pas në seancë është paraqitur e gjithë ngjarja. Familjarët e viktimës po përgatisin edhe një padi në gjykatën administrative për dëmshpërblim. Në këtë mënyrë ka nisur seanca e radhës gjyqësore në procesin ku gjykohen 4 persona për vrasjen me paramendim të Marvrim Mihalit. Prindrit e të ndjerit kanë akuzuar për provokim 2 vëllezrit binjak bitraj, fëmijët e të cilëve janë 2 nga 4 të akuzuarit për vrasjen e Mihalit. Mëtej në seancë gjyqësore, avokatët mbrojtës të pandehurve kanë parashtruar qëndrimit e tyre. Avokatët e Eugen Bitrajt dhe Klidens dhe Marcel Allës deklaruan se klientët e tyre janë të pafajshëm dhe se prokuroria nuk ka asnjë provë të implikimit aktiv të tyre në këtë ngjarje që solli përpasoi vrasjen e Marvrim Mihalit. Ndërsa avokati Davis Bitrajt, që akuzohet si autori kryesor i vrasjes, deklaroi se klienti i tij ka reaguar në kushtet e vetmbrojtjes, pasi ishte vënë në sulmin fizik të grupit kundërshtar. Ai ka mohuar akuzën e vrasjes me paramendim, pasi u shpreh se Davis Bitraj ka qelluar Marvrim Mihalin në kushtet kur ishte goditur me grushte dhe qelloi me thik një person me të cilin nuk kishte fare konflikt, dhe kjo sipas avokatit të Bitrajt rrëzon akuzën e vrasjes me paramendim. Por në këtë parashtrim, avokati nuk dha asnjë shpjegim se si u ndodh thika në dorën e klientit të tij. Ndërkohë, avokati i familjarëve të viktimës, të cilët janë legjitimuar si palë në këtë proces, ka përgatitur një padi civile për kërkim dëmshpërblimi në vlerën e rreth 34 milion lekëve të reja, padi e cila pritet të dorëzohet pasi gjykata penale të shprehet për 4 të akuzuarit e vrasjes me paramendim të Marvrim Mihalit. Testimi i 420 policëve që kërkonin të merrnin gradën komisar dështoi. Provimi u mbajt më 7 nëntor, por prej asaj dite ka patur ankesa se pyetit kishin dalë më parë dhe disa nga policët kanë kopjuar. Top Channel pyeti mëngjesin e sotëm në drejtorinë e policisë për ankesat, ndërsa drejtori i policisë së shtetit anulloi të gjithë testimin. Më shumë se 420 oficerë policie konkuruan pak ditë më parë për 130 pozicione vakante për gradën komisar. Por gjatë testimit me shkrim ka patur ankesa të shumta sa i përket daljes së tezës, si dhe manipulimeve që janë bërë. Mësohet se për këtë skandal është depozituar dhe një kallëzim pranë shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave. Disa oficerë që dëshirojnë të mbeten në kushtet e anonimatit thonë se disa prej konkurrentëve plotësuan testin me shkrim dhe morën pikë maksimale, por një kohë që nuk ishte e mjaftueshme as për të lexuar pyetjet. Po sipas disa oficerëve që konkuruan, ditën e testimit, edhe pajisja skaltron që korrigjon provimet elektronikisht ka paraqitur probleme. Testimi është zhvilluar më datë 7 nëntor, ndërsa prej disa ditësh Top Channel po investigonte këtë çështje. Vetëm para ditën e kësaj të martë, me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, testimi është anulluar. Ndërkohë, dje 230 oficerë të tjerë kanë konkuruar për gradën kryekomisar, edhe disa prej këtyre të fundit pretendojnë se gjatë testimit me shkrim janë shkelur procedurat standarde. Kandidatëve për kryekomisar u janë paraqitur pyetje me shtjellim që përmbanin 60 pikë nga 100 në total, dhe sipas tyre ky vlerësim mbetet subjektiv dhe duhet të kryejë në fazën e testimit psikologjik. Gradat e karrierës në polici kanë qenë gjithmonë të përfolura dhe kontestuara për shkak të mbështetjes së disa individëve nga pushteti dhe lidhjet politike. Shumë oficerë të tjerë zgjedhin ta marrin gradën me vendim gjykate në kushtet kur nuk i ofrohet konkurrimi në bazë të meritës. Në Bulqiz, mamografia falas ju ofrua banorëve vetëm për 3 ditë. Pajisja pësoi defekt dhe 10 gra kthehen pa e kryer kontrollin nga Spitali i Bulqizës, ku të vetmit që duket se nuk kanë ankesa sa herë hyjnë dalin lirshëm janë lopët dhe qenë që shëtisin në obor. Gratë e Bulqizës dhe të fshatrave përreth nuk arritën të bënin mamografin falas. Pajisja pësoi defekt vetëm 3 ditë pas mbërritjes në Bulqiz dhe është dërguar për riparim. Pajisja do të përdorej për 2 javë.
ku gratë e Bulqizës të interesuara për mamografin do ta bënin kontrollin falas. Ku marr ditë 3 herë këtu, unë kom dalë me gjanta unë e mojtës, aty unë s'kom mundësi, veç me vdek 3 partia. S'ka ardh akoma. Shet që të intereson me këtë spital. Tem në përshkopi. Në Bulqizën e varfër, për shumë prej grave, kjo ishte një mundësi e mirë për të bërë kontrollin e gjirit, pasi për shkak të pamundësive ekonomike nuk mund të shkojnë në qytete të tjera. Për momentin, të vetmit që janë të kënaqur me shërbimin në spitalin e Bulqizës, duket se janë vetëm lopët dhe qend, të cilët shëtisin lirshëm në oborrin e institucionit shëndetësor. Ikja e mjekëve dhe infermierëve drejt të Gjermanisë ka krijuar vështirësi të mëdha në shërbimin parësor, veçanërisht në zonat rurale. Në Ballzh dhe në Mallakastër ka mungesa. Në qarkun e Fierit në një vit lanë punën 17 mjekë dhe 13 infermierë për të emigruar në Gjermani. Efekti i largimit të mjekëve dhe infermierëve jashtë vendit po ndihet edhe në bashkinë e Mallakastrës. Në disa qendra shëndetësore nuk ka mjek, ndërsa në disa të tjera as infermier. Një prej tyre është edhe fshati Cfir me 650 banor. Në qendrën shëndetësore Aranitas me më shumë se 4000 banor, ka vetëm 1 mjek dhe 2 infermier, nga 2 mjek dhe 3 infermier që duhet t'i shërbenin komunitetit. Drejtoresha dhe njëkohësisht mjekja e kësaj qendre shëndetësore thotë se puna është e papërbëllueshme. Tani po e ndjejmë nëse po na prek, s'ka mjek. Nuk ka apo nuk pranojnë të vinë? Nuk vinë për vetë kushtet e vështira. Nuk vinë sepse gjejnë diku tjetër më mirë, patjetër, po shkojnë jashtë për më mirë. Bashkia e Mallakastrës ka një terren të vështirë, me një shtrirje të madhe gjeografike dhe infrastrukturë të keqe. Kjo e bën edhe më të vështirë lëvizjen e mjekëve në disa qendra shëndetësore. Vetëm gjatë një viti në të gjithë qarkun e Fierit janë larguar më shumë se 30 punonjës të shëndetësisë, 17 prej të cilëve janë mjek. Fotografia e ish-kryeministrit Nikola Gruevski është publikuar në faqen e internetit të Ministrisë së Brendshme të Maqedonisë në krah të personave të kërkuar dhe që nuk gjenden nga policia. Ndaj Gruevskit është lëshuar urdhër arrestit ndërkombëtar, ndërsa ai tregoi se kishte kërkuar azil politik në Hungari. E kërkoi në të gjithë vendin, Nikola Gruevski bëhet i gjallë nëpërmjet Facebookut. Ish-kryeministri Maqedonas në emër të të cilit ka sot një flet arresti, shkroi në rrjetin social se ndodhet në Budapest dhe se ka kërkuar azil pranë autoriteteve hungareze. Ditët e fundit ka marrë disa kërcënime me jetë, do të jem gjithmonë besnik kauzës për Maqedoninë, nuk do të heq dorë asnjëherë, ka shtuar ai. Mediat vendase supozonin më herët se ish-kryetari i partisë më të madhe opozitare VMRO-DPMNE mund të ishte në Beograd dhe si gjatë largimit ka pasur me gjasë dhe ndihmën e presidentit Gjorgje Ivanov. Policia maqedonase ka qenë duke pritur një urdhër gjykate për të mbastisur zyrat e VMRO-s. Episodi shkaktoi tensione deri në pikën që ministri i Brendshëm Oliver Spasovski fajsoi organet gjyqësore për situatën me argumentin se duhet të kishin caktuar masën e paraburgimit, duke qenë se Gruevski po gjykohej ndërkohë për vepra të tjera edhe më të rënda. Përpjekjen e policisë për mbastisje drejtues të VMRO-s e përshkruan si presion politik dhe folën deri edhe për rrethim prej forcave të saj. Majin e këtij viti gjykata themelore në Shkup e shpalli ish-kryeministrin fajtor për rastin Tanku dhe dënoi me 2 vjet burg. Gruevski apeloi vendimin që ndëshkonte për shpërdorim posti me blerjen e një Mercedesi super luksoz me vlerë mbi €200.000 gjatë kohës që kishte në duar frerët e ekzekutivit. Në Kaliforni, zjarret vazhdojnë të shkaktojnë viktima. Bilanci ka shkuar në 42, ndërsa shumë persona rezultojnë të zhdukur. 13 trupa të tjerë të pajet janë gjetur në Kaliforni duke e quar bilancin e vdekjeve nga zjarret pyjore në 42. Një shifër e tillë e bën praktikisht këtë një fatkeqësi edhe më të madhe se ajo e Griffith Park në 1933, kur prej flagëve vdiqën 31 vet. Viktimat e fundit u gjetën në qytetin masivisht të shkrumbuar Paradise, emri të cilit kontraston thellë sot me realitetin. Të paktën 228 persona rezultojnë të zhdukur, ndërkohë që jashtë të quajturi Camp Fire nuk po vihet dot në mfre. Rreth 7200 janë strukturat e shkatruara plotësisht e 15500 të tjera rrezikohen prej flagëve. Në jug një tjetër zjarr, Ulsi Fire, po gëlltit pjesë të resortave bregdetare përfshirë Malibun. Gjithsej 250.000 persona në Kaliforni janë detyruar të braktisin shtëpitë e tyre, nga frika se zjarri mund t'i rrezikojë jetën. Disa prej trupave u gjetën në makina. Zjarri ka mbritur aq shpejt sa i ka zënë njerëzit në befasi.
Peshën kryesore të ferrit të flakëve përjetoi pikërisht Paradise dhe zonat përreth tij. Mes viktimave ka edhe të moshuar që kishin probleme me lëvizjen, si dhe banorë të cilët zgjodhen të qëndronin pavarësisht paralajmërimit të autoriteteve. Flakët kanë ngllabëruar 45.000 hektar tokë dhe deri tani nuk janë vënë nën kontroll përveç se në masën 25%.